Partitë politike nuk e kundërshtojnë vendimin e mbrëmshëm qeveritar me të cilin ju shkurtohet buxheti vjetor për 4 milion euro, mirë të kujtoj që qeveria do t'i shfrytëzojë për të përballur me pasojat e pandemisë. Në vend të 320 milion denarve, partive do t'ju ndahen rreth 71.5 milion denar. Ky vendim është i përshtatshëm për situatën e krizës në të cilën ndodhet shteti, shkaku i pandemisë. Ndonse vlerësojmë se vendimi është mbasi i vonuar, do të ishte shumë më produktive nëse ky vendim do të merrej qysh në mars, tha Antonio Miloshovski nga VMRO DPMNE-ja. Pas një koordinimi mes treshës së madhe të partive politike, u dakorduam që të zvoglohet vlera obligimit financiar që ka shteti ndaj partive politike për rreth 70% në shenjë të solidarizimit në menaxhimin e pandemisë COVID-19, than nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Ato janë mjete të cilat ne i shfrytëzojmë për funksionim brenda një viti. Normalisht që do jetë e vështirë, mirë po ne si parti politike në rrethana të cilat jetojmë dhe që na imponohet situata shëndetësore, nuk mund të themi asgjë më shumë dhe më pak, po e cilësojmë si një veprim të drejtë. Propozimi ishte i Ministrisë së Drejtësisë, kurse në opinion ka pasur mjaft kritika se në vend të mjeteve për partitë politike, shteti fillimisht shkurtoi mjetet të tjera nga buxheti për të menaxhuar krizën.